Në vitet 80 në Shqipëri, u bë një zbulim shumë i rëndësishëm arkeologjik, i cili megjithatë kaloi si diçka krejtësisht e zakonshme. Është e vështirë të shpjegosh arsyet, por autoritetet heshtën e bashkë me to, edhe opinioni publik, nuk mësoi kurrë se çfarë u zbulua në zonën e Matit. E pra ajo nuk ishte diçka e zakonshme, përkundrazi. Unë ende ruajm dosjet e babait Dilaverit, të cilat kanë skicimet, kanë shkrimet që ai dërgoi për botimin e këtij artikulli në gazetë, në revistën Monumente. Vetëm në vitin 1990, Dilaver Kurti, një njeri apasionuar në gjurmimet dhe studimet për zonën e Matit, mundi të ketë një hapësirë në revistën Monumente për të botuar zbulimet e tij. Sërishmi, vëmendja autoriteteve zyrtare dhe arkeologëve ishte inekzistente, duke se dikush nuk donte që këto zbulime të dilnin në sipërfaqe. Cila është arsyeja? Edhe libri që Dilaver Kurti sot i ndjer botoi nuk u promovua asnjëherë në formë zyrtare dhe nuk mori mbështetje nga institucionet shkencore, çka e përforconte edhe më tepër dyshimin se dikush kërkoi të pengonte njohjen e këtij zbulimi, i cili ka fjetur për një kohë të gjatë. Në zonën e Matit janë zbuluar plot 33 varre shkëmbore, të cilat i përkasin periudhës ilire, por që çuditërisht kanë mbetur gjithmonë në hije. Banorët i quajnë burgje apo shpella, por si shkam të reguar hulumtimet e deri tanishme, ato në fakt janë vëndpreje shumë të lashta. Fakti që për to studimet e thelluara kanë munguar gjithmonë, e bën edhe më misterioze të gjithë të historinë. Rëfimet e banorëve në disa fshatra të zonës së Matit tërhoqën në kërkime të thelluara rreth 40 vjet më parë të ndjerin Dilaver Kurti. Ata flisnin për disa guva, shpella apo burgje, siç i quanin më së shumti, e që shpërndaheshin rrëmujshëm në pjesë shkëmbore të këtyre fshatrave. Por çfarë ishin ato në të vërtetë? Fshati i parë ku ndalemi në kërkimet tona është Burgajeti, një vend që dyshohet se emrin e ka marrë pikërisht nga ato që banorët i quajnë edhe sot, burgje. Këtu ndodhen disa të tillë dhe kryeplaku i fshatit, kujtimi, na udhëheq drejt tyre. Po ne tani, si mas gojdanave, edhe si mas, si s'na kanë tregu gjyshrit, dhes të gjyshrit tanë, për këtë shpela, thuaj që para 1000 vitesh, këtë shpela ka qenë përdorë për në atë kohë që kanë qenë qeveritë e asaj kohë, kanë qenë përdorë për të ato njerëz që ishin të pabindur, edhe i futësin në për shpela, ju leshin në roje. Janë burgje, të atyne viteve, atyne korave, të para 1000 viteve, këto thonë që kanë qenë burgje, të glendura, të bome, si mas meje, si mas të gjyshëve që në kanë të regu, se thani, nuk kashë. Nuk duhet një udhëtimi gjatë për të identifikuar vendin e parë që banorët e quajnë Burgu i Dobrës. Fakti që ai është mbuluar nga dherat dhe bimësia, e bën të pamundur paraqitjen dhe ulumtimin e tij të plot. Pavarësisht rrëfimeve të banorëve dhe trashëgimisë së mbartur brez pas brezi prej të parëve, këto nuk janë burgje dhe nuk kanë asnjë lidhje me të tillë. Këto janë vendpreje të lashta,
që u identifikuan nga Dilaver Kurti dhe që po ndiqen sot së bashku me ne nga arkeologu Jamar Bërbuzo. Në Burgajet, fshati ku ka lindur Ahmet Zogu, e ku sot jetojnë rreth 170 familje, vendprejet apo burgjet, si që quajnë gjerësisht, ndodhen shumë afër njëri tjetrit. Thuaj se gjithë fshati është i mbushur me to, por për fat të keq, të gjithë to vende janë shumë të dëmtuar. To në fakt, banorët vënda si quajnë burgje ose shpela. Por realisht, janë vare shkëmbore të cilat datojnë që nga fundi i periodës bronzit dhe fillimi asaj të hekurit. Ne kemi par disa prej tyre dhe për fat keq nuk ruhen mirë, janë tepër dëmtuara, por shpresojmë që të shojmë monumente edhe më të plota për të folur më në detaj për to. Për shkak të kohës dhe punimeve të ndryshme që janë bërë në këtë rrugë, të gjitha këto vendprejet para janë thuajse të bllokuara. Megjithatë, se kush mund të krijojë një ide për këto monumente të lashta funerare? Duhet patur parasysh që këto nuk janë shpella natyrore, nuk janë bërë nga natyra, por janë hapur nga dora e njerëzit, më se 3300 vjet më parë. Interesant është fakti se këto vendpreje emërtohen nga banorët edhe me emrat e familjeve të ndryshme që i kanë patur këto monumente në tokat e tyre: Burgu i Vanit, Burgu i Kazhanve, i Dobrës, Burgu i Lufit, Përleshës, Ismailit e Merall. Do, jo me shekuj, të vjetra. Me shekuj, e ke pasur. Ka sa dur. Ka këtu, ka ke Dëbët, ka ke Koçi, ka vene tjera që janë për qasët familje. Thellat ishin burgje, përshë njërës që nuk ishin njërës të parimit, edhe i mashin atë në burgje, se ishte shteti i pafuqishëm edhe këto kondita ishin atë ko. Ishte edhe për lufta. Edhe për asë lufte, ishin këto shpella u fushin në to i kështë bet. Pra ne i met e emni Burgajet tia, Burgajet që ishë në atë kohë, se ka pas rrethekimin maj sigur në gjithë fshatët rrethit matit që me shpella. Asë i fshatë të nuk onë si ki. Të gjithë këto monumente në Burgajet janë të dëmtuara, aq sa për gjithkënd është e natyrshme të verë në dyshim historinë e tyre të vërtet. Gdhendjet, punimet, qemerët dallohen me vështirësi në mos fare. Siç ka shkruar edhe Dilaver Kurti, këto vende janë përdorur për një kohë të gjatë për të vendosur bakti apo vegla të ndryshme nga banorët e zonës. Kanalet e portave të punuara nga mjeshtrit e lashtë nuk dallohen fare. E po kështu, detajet e tjera që përkohën kur janë realizuar i jepnin një hijeshi të veçantë. Përveç të studimi, domthonë përcaktimi që ai ka bë, këto pastaj ngelen neglizhencë, varet nga preferencat e kohës, çfarë orientimesh, çfarë edhe si është ka ngelë në varësi në përdorim të familjarëve, nuk është marr kush më me këto gjëra me fjalë. Përgjithsi, kjo është një karakteristikë e veçantë e vareve shkëmborë. Ato gjenden nëpër lugina, në shpatë e shkëmbish,
të cilat mbizotrojnë terenin përreth në ndonjë tarasë lumore ose në të dala shkëmbore që gjenden mbi ose në afërsi me ujrat. Patjetër që ka një tradicë e cila mund të lidhet edhe me kurtin e diellit, pasi dhe këto të gjitha varet janë të orientuara nga anë e diellit. Për datimin e këtyre monumenteve mund të bazohemi vetëm në analogji ose në paralele me monumente të ngjashme brenda dhe jashtë territorit të Shqipërisë. Kjo kategori varesh, varet shkëmbore, kanë një prapje shumë të gjerë mes të. Gjithë mesdheonët, gjitha periudat e qytetërimeve të lashtë. Duke u nisur nga paralelet më të afërta, të cilat ndodhen në rodopet lindore, këto vare mund datohen në fund të periudës së bronzit dhe fillimit të periudës së ekurit të hershëm. Nga ky moment mbi 3200 vite më parë. Mund të jetë fillimi i këtyre. Varret shkëmbore janë një traditë shumë e hershme dhe shfaqen ndër shoqëritë më të përparuara të botës së lashtë. Të tillë janë zbuluar në Egjipt, në Jordani, Itali, Bullgari e me radhë. Etruskët, persët, trakët, ilirët, maqedonët, mikenasit, deri frigët në Azinë e Vogël kanë lënë pas ndërtime të tilla të gurta. Kjo tregon edhe rëndësinë e madhe që ato kanë. Sot në Shqipëri, vare shkëmbore të këtij tipi janë zbuluar vetëm në zonën e Selcës, në Mokër të Pogradecit. Këto të fundit kanë element arkitektonik më të veçantë, por nga krau tjetër, ndërtimi i tyre është më i vonshëm. Pra vendprejet e zbuluara në matë plot 33 të tilla janë më të hershme. Kjo e bën edhe më tronditës faktin se përse këto zbulime nuk janë treguar më parë masivisht përballë opinionit publik. Por, kush ishin ndërtuesit e këtyre vendprejeve dhe cilat janë tezat që qarkullojnë për ta? Në vetë vete, varet shkëmbore të matit nuk përbëjnë arkitekturë, por marrëdhënia e tyre me monumentalitetin natyror të shkëmbit i bën ata imponues dhe të tetë mbreslënës. Në këtë aspekt, ata kanë karakter monumental dhe përkujtimor, sikurse edhe synojnë të rrisin rëndësinë e rolit kulturor, social dhe politik të individëve të varosur brenda tyre. Në këtë kontekst, ata na tregojnë karakterin ideologjik të një aristokracie fisnore vendase në epokën e hekurit të hershëm. Nëse ne do kërkonim paralele me monumentet e gjashme jashtë Ilirisë në Traki apo në Azinë e Vogël, më parë duhet zgjidhim problemin e brikëve. Por përse brikët? Fakt është se në shumë zona ku ata kanë kaluar apo kanë vendosur qendrat e tyre, janë zbuluar varre të tillë të përafërt. Sipas historianit të lashtësisë, Strabonit, ata jetonin mes Sepidamnit, Dursit të lashtë dhe maleve Keraune, llogaraja e sotme, dhe ishin një fis i lirë. Gjeografi i shekullit të 3 dhe të 2, Skymni, duke i cilësuar barbar, pra jo grek, i lokalizon në zonën e Devollit, jo larg liçenit të Ohrit. Ka arkeolog si ai polak, Vlodizmir Spajovski, që e çojnë shtrirjen e tyre deri në afërsitë e Shkodrës. Pra tezat janë të ndryshme, e kjo për faktin se brygët përgjatë antikitetit kanë lëvizur në mënyrë të vazhdueshme, deri në Azinë e Vogël, ku krijuan frigjinë e famshme, aleate e Trojës, në përplasjen më të madhe të botës së lashtë. Autorët e shumtë i rendisin brygët mes fiseve ilire, e më pas edhe iliro-trake. Sot mes arkeologëve
e studiuesve, një ndër elementët më të veçantë të këtij fisi, cilësohen të jenë pikërisht varret shkëmbore, të cilat janë zbuluar në numër të konsiderueshëm në Asinë e Vogël, ku ata pas largimit nga Iliria krijuan civilizimin e tyre. Këtu janë disa nga fotografitë që tregojnë vendprerje të ndërtuara nga ta, dhe ngjashmëria është padyshim e dukshme me ato të matit. A ishin brygët, ky fis i lirë, që ndërtuan edhe këto varre për gjatë lëvizjeve të shumta? Kjo është thjesht një hipotezë, e cila mirëpret një debat shkencor që synon të zbuloj misteret e tyre. Fakt është se këto vende mbartin shumë të tilla. Atëherë që i bie që në një farë periudhe këtu edhe ato personazhet më kryesor të kenë pasur një lloj riti varrimi pak më të veçantë. Tani kjo mund mos jetë numri përfundimtar 33. Duke parë se ku shtrihen, në çfarë faqe shkëmbore shtrihen, mundet këtë psu shemje toka, mundet këtë psu mbyllje të dherave, dhe natyrisht ndoshta ose në i lëvizje punimesh të rastishme, ose në i lëvizje geologjike mund të nxjerrin pathe të tjera. Në Derjan, një grush kilometrash nga Burgajeti, ndodhen gjithashtu disa të tillë. Me shpresën që do të jenë më të mirë mbajtur, ndjekim një ndër shoqëruesit tan në këtë fshat. Ai na udhëheq drejt atij që banorët e këtu shumë e quajnë Burgu i Gazibeut. Po Gazibeu thonë se ka qenë e kishin edhe me dëshirën e vet, e kishin sjell turqit, zonë pa poshtome, edhe thonë qonë Gazibegun për ta si qeverit të hartë matit, ishte fshati me klimë të mirë, me tokë të mirë, kishte në ujvadit, kishte në pazarin, am këpto. Mirë po Gazibegu filloj të bëhe i pa doroshëm, i ka përceva ato, filloj të shkeli ligjet e krahinës e të zonës, u bë katil, si me thonë. Atëherë, krahina, nën në drejtimin e Zogollit, mori vendim me ekzekutu. Ja, tani, këto i thonë burg, pa i 2 metrë, 3 metrë katror, ose nuk në i si përfaqe e madhe. A i mund të ketë përdorë për burg, mund të ketë fut njerës. I lite i 24 orë, apo i lite i dita. Kjo histori që tregohet si vegim nga banorët, e që kulmon me vrasjen e Gazibeut, ka një bazë historike të vërtet, por vendi ku po drejtohemi, sigurisht, nuk ka qenë burgu i ti. Ashtu si në rastet e më parshme, kemi të bëjmë me një vendpreje, hyrje e së cilës shfaqet paranesh. Padyshim ky monument është më i dallueshëm se të parët. Ai qëndron në shpinën e një shkëmbi me madhësi të konsiderueshme. Mendohet se dikur ky shkëmb ndodhej në lartësinë e malit ngjitur, por me kohën në shkëputur për të rrëzuar në këtë pikë, në qendër të këtij livadhi. Ky është vendi që banorët e quajnë Burgu i Gazibeut. Siç e shikoni, në fakt është një tjetër varr me strukturë të qartë, të dallueshme dhe vërtet mbreslënse. Por, si ishin të ndërtuara brënda tyre këto monumente? Dhe përse sot nuk ka më asgjë në thellësinë e tyre? Edhe pse studimet e thelluara mungojnë,
mendohet se në brëndësi të vendprejeve të tila, ishte i vendosur një sarkofag, e thënë më thjesht, një arke ndërtuar me gur apo me dru, ku qëndronte trupi i të ndjerit. Hyrja mbyllej nga një port guri, ndërsa në brëndësi, mjeshtrat e lashtësis realizonin edhe punimet të tjera, që këtu nuk dalohen. Si pas të dhënave, këto vendpreje janë grabitur në periudat të ndryshme, duke e filluar nga lashtësia, kjo sepse brënda tyre, vendoseshin asokoj objekte me vlerë, pjese e traditave të lashta të riteve të varrimit. Sigurisht, këto varre shkëmbore nuk realizoheshin për njerëz të zakonshëm, për kundrazi, ato u përkistin aristokracis fisnore ilire. Pak më tej në Derjan, ndodhet edhe një tjetër i tillë, ai që banorët e quajnë Burgu i Nezirit. Këtë burgu në bëjnë 69 vjeqë, unë këti thonë Burgu i Nezirit. Unë këshu e majmenë se kom lehe. Po Nezirit qëfar ka qënë? Ka njënë është një lagje këtu, një 5-6 shpi. Ato ka tyne, e thonë Burgu i Nezirit. Unë këshu e majmenë për herë. Këto vetëm për luftë, më mbrojtë në është, po shumë vjeta. Kë ka qënë një burgë? Për gjithë lagjen, për gjithë njëzët, ka qënë diçka zakonshme që kanë ngellë aty. Unë nuk e di asë kur është, asë sa ko ka para, por di që dhe u ka shërbyrë njërzve për punë të tjera, dhe thëmë për punë të zakonshme që kanë pas ata. Është shumë i vjetë. Këtu e mira vjetë tu ka pas njërz. Do më thonë, njërësit flasin që vite, gjilera shegu i ka pas njërës. Ashtu si Burgajeti, edhe e fshati Derjan, i ka fillesat e ti si qëndre banuar shumë hershëm. Fakti që këto vendpreje, ndodhe në zonat qëndrore të tyre, tregon se jeta nuk është shkëputur kur. Ka nisur në muktirën e shekujve dhe vion edhe sot të jetohen dendur nga banorët. Por për cilët ndërtoheshin këto vendpreje? Sigurisht, nuk ishin njerëz të zakonshëm sepse ndërtimet të tilla kishin një kosto të caktuar ekonomike. Pra, kemi të bëjmë me elita, me prijes të lasht, të cilët gëzonin pushtet të madhë të zonë. Shikoni këtë tjetër vendpreje. Është punuar në mënyrë të mrekullueshme. Pavarësisht kohës që ka shkuar, forma e saj mund të dallohet qartë. Në të gjithë të zonë ka shumë të tillë dhe ne po përpiqemi të sjellim vetëm disa prej tyre, ato që janë më pak të dëmtuarit. Sepse është pikërisht në këto zona, ky densitet, nuk di ta them, megjithse gjetjet arkeologjike janë më të shumta në zonën fushore të Luginës, bile nekropoli më i madh që ka zbuluar baba im Dilaver Kurti ndodhet në qytetin e sot në qytetin e Burrelit, në atë dysinën e Burrelit. Por si duket në periudha të caktuara popullata është strehuar edhe në këto zona të kodrinore, pak më të thella. Sipas zbulimeve të deritanishme arkeologjike, krahina e Matit është banuar nga fisi ilir i albanëve dhe kishte një shtrirje shumë më të gjerë se e sotmja. Kështjela ilire e Xibrit është një ndër gjurmët më të qarta të kësaj lashtësie, por jo e vetmja. Në shekullin e 13, diku në vitet 1257-1258, na shfaqet për herë të parë emri Mat dhe më pas në trajtën Emathius, Emathia, Ematej, deri në Matin e sotëm. Objektet e ndryshme nga prehistoria, lashtësia e mesjeta, tregojnë vazhdimsinë, por ajo që i mungonte, ishte zbulimi i jashtëzakonshëm i këtyre varreve të ralla shkëmbore, që ende dhe sot nuk dihet pse u mbuluan, pse u fshehën, duke mos marrë atë rëndësi që vërtet u takonte. Vazhdimisht ka shumë toponime qyteza, maja qytezës, qafe pazarit, do të thotë që kishte një densitet dhe një zhvillim. Përderisa kishte këto, dhe kur shef, për shembull aty është një kodër, po ato i thon maja qytetit. Masë mund tjetë edhe ai
siç quhet Akropoli, pra maja e qytetit dhe qyteti ose banimi ka qenë shtrirë më poshtë, ndërsa maja e qytetit mund të ishte ajo pika e kultit të atyre njerëzve që kanë jetuar në atë kohë. A ka një arsye të përqendrimit të kaq vendprejeve shkëmbore në këtë zonë? Kjo është një enigmë e madhe, por sigurisht fakti që deri tani janë zbuluar plot 33 të tilla absolutisht nuk mund të konsiderohet i rastësishëm. Janë të shumë fshatrat e Matit ku gjenden varre të tilla shkëmbore. Për të treguar se ky nuk është thjesht një pohim i boshtë, por i mbështetur mbi fakte të prekshme, do të vizitojmë edhe disa vendbanime të tjera. Veç burgajetit e Derjanit, edhe në Lis, Suç, Batër, Bërshin e fshatrat të tjerë të Matit, janë identifikuar të njëjta tipe varresh. Madje, një pjesë gjenden edhe fare afër rrugëve, të mbuluara nga ujrat e Balta. Edhe pse shumica e tyre janë dëmtuar rënd, për nga forma ato kanë gjashmëri, dhe është e qartë se në kohët kur janë realizuar, nga 2500 deri i kaluar 3000 vjet më parë, në këto zona ka patur një traditë që është e prekshme gjithkund edhe sot. Tashmë ndalesa jon është në fshatin Bërshin, në atë që këtu njihet gjerësisht si burgu i Murriqit. Koha luftë, për shembë, për luftë, me vumë 4 metra besë të para, me 4 fije shme vumë, që mësë të përvejnë ajri, me strehu njerëzit në rastë luftë. Dhe i 50-54 vetë këtë janë dëgurit me fuqidu në rastë luftë. Koha vetra, ma, si dhejte, koha vetra, si kjo pëshonë, ka shenës. Koha të vetra, shonë pas bo, për thoshin gjishë të këtë zhishë, ka janë bo, ka pas për të vetri për strehim luftë në kohën e vetër. Gjatë periudhës së komunizmit, shumë prej këtyre monumenteve të vjetra u renditën mes vend strehimeve që mund të përdoreshin në rastin e një lufte. Jamarbri bën matjet e monumentit, teksa banorët ndjekin me vëmendje çdo lëvizje të tij. Për ta, historia që ne u prezantojmë është diçka krejt e re, madje fort e çuditshme, sepse si gjithkund ata kanë ruajtur të tjera rrëfime për të shkuarën e këtij vendi. Vari ka përmasat kosnërushme, korridori është rreth 265. Dhoma e varimit që është ambienti kryesor ka përmasa 4 m 3.65, lartësi 1.92. Domethënë është me përmasat kosnërushme. Si duket sipas modelit vertikal të botës në përfytyrimet mitike, lartë në maj qëndrojnë zotrat të pavdekshmit. Pak më poshtë ose në mes qëndrojnë gjysmë zotrat, sigurisht janë dhe heronjt, të cilët vdesin dhe ringjallen sërish. Në fund të këtij modeli vertikal qëndrojnë të vdekshmit njerëzit e zakonshëm. Fillimisht mund të jenë puna masive, volumi më i madh mund të jetë kryer edhe me kazëm, por gjurmët që ne shohim janë të daltave. Punime dalt me maj, e cila ka dhënë, si thua, ka përfunduar faqet e shkëmbit nga brenda. Pak më tej në fshat, ndodhet edhe një tjetër vendpreje, e cila sot është ndruar në strehën e një depozite uji. Thank you.
fshati i Kurdari është i fundmi që do të vizitojmë, por që sipas pohimeve të shoqëruesve tan, ka një ndër monumentet më të ruajtur mes gjithë të tjerëve. Për më tepër, ai paraqitet sipas tyre edhe në formën më monumentale. A është vërtet kështu? Derisa të vizitojmë këtë të fundit, gjatë rrugës na drejtojnë edhe tek një tjetër burg, ai i Alamanëve, një tjetër vend preje që mezi dallohet me sferrave të shumta. Tu vazhdo të shemë se shi sigarati masivi. Jo larga këtu, ndodhet edhe vënd preja më e veçantë, për të cilën banorët flasin më shumë se për të gjithë të tjerat. Të dhënat nuk janë të gabuara. Këto vënd preje të fundit janë vërtet madhështore, dhe pavarësisht se nga jashtë mund të duken si galeri të zakonshme, brenda tyre, historia e lashtë flet gjithanësh. Kemi edhe një të dytë më të madhe këtu apo jo? Pa. Po kjo është e njëjta si aty? E njëjta nish, më e madhe, por masa më të madhe si forma pothuajse e njësoj. Është në faqen anësore. Funksioni i tyre është ende i paqartë. Nuk ka një dakordsi për pajisjen, për arsyen pse janë pajisur varet me nisha të tilla. Atëherë, kjo vendpreje ka një masë të konsiderueshme apo jo? Po, patjetër. Është një dhomë varimi me përmasa të konsiderueshme. Dhe një e tillë, sigurisht tu e kemi fare të qartë, nuk mund të realizohet për një njerëz të zakonshëm. Po, edhe kjo qëndron, nuk mund të realizohet për një njerëz të zakonshëm, ose për dikë të rëndësishëm, ose një varr familjar. Me siguri është përdorur për më shumë se një varim. Që në kohën kur Dilaver Kurti vizitoi këto vende, ai datoi fillesat e tyre në shekullin e 5 para erës sonë, por në fakt janë shumë më të vjetra. Në Shqipëri u lumtimet mbi to kanë munguar plotësisht, por nëse i krahason me ato të zbuluara në malet Rodope, në krahun e Bullgarisë, përfundimi është se ndërtimi i tyre ka nisur shkuar 3000 vjet më parë. Siç mund ta dalloni, ky është absolutisht një monument madhështor. Shikoni çfarë punimi i gjithi në faqen e malit, është një shkëmb i punuar. Kjo është dhoma e parë. Tu ndodhej një vend preje, ndoshta një sarkofag apo disa të tillë. Por në ndërkohë, ky monument vazhdon të dëmtej. Kjo është lidhja me dhomën e dytë. Edhe këtu arkeologët mendojnë se kishte sarkofag të tjerë. Në ndërkohë, kemi punimet të tjera për gjatë të gjithë trupit të këtyre dhomave, edhe në hyrje dallohet që ka patur një punim, ndoshta dera ka qenë prej guri, dhe ka dy hyrje. Ky monument është absolutisht i jashtëzakonshëm dhe për fat keq, sot, jo vetëm nuk njihet, por është lënë në harrest të plot. Gjithë kjo vepër historike që fle duke mos u njohur nga askush në Shqipëri. Ky vend njihet si shpella e Lazarëve apo Hoxhajve. Një radhome ka korridorin më se 3 metra të gjatë dhe më pas vinte një portë e gurtë prej së cilës hyej në brëndësi të saj. Vedhoma ku vendosej varri është mbi 180 e lartë dhe ka një sipërfaqe të konsiderueshme. Pavarësisht disa ndryshimeve të vogla, thuajse të njëjtën madhësi, ka edhe dhoma ngjitur saj, të cilës i është punuar edhe një hyrje e veçantë. Këto janë vetëm të dhënat e njohura, sepse shumë të tilla brenda këtyre vendprejeve mbeten ende një mister. Të shpella kanë qenë bërë që ishin kohet vjetra, kohet gurit, të lënë bërë për strehim. Mosë nëjë kohët e vona i përdërën për të majtje vene, si ishin vene ftofta. Ato tërkoshin dhoma fletja, ku dhe që kam pas kohët parë. Ka shumë kohë.
gjitha kështu. Po jo, me një hyrje, jo me dy hyrje. Këto ka qënë me dy hyrje. Burgje që thamë ne, që i patë një me foto, janë dy, pra, janë me dy hyrje. Edhe si mas imaginatës time, pra në kohën kërë i kemi qenë fëmi, edhe sot gjëgoj që këtu ka qenë pra vendbanim. Sepse aty ka dritare, aty ka dyrë, aty ka kombinim në mes të dy dhomave. Një person që ishte me mu tani, është banor i fratit tim, kur ka punuar tokën, pra për ta mbjellë, edhe ka gjithë qeramika, ka gjithë sende, që vërtetoj se është vendbanim. Pra, gjithë kjo zonë, unë besoj që është vendbanim edhe shumë herë shumë bile. Më herë shumë se mendojmë ne. I pa një është sepse si janë programime, nuk ka studim, nuk ka... Edhe këto shpella që thamë ne, nuk ka i studim mirë fillt, askush nuk e di. Sa të panjohura të tjera mund të mbartë kjo zonë. Sot përreth ka shumë toponime, por vetëm kaq. Fakti që kemi 33 vendpreje të tilla, padyshim që diçka ruan. Për një kohë të gjatë, zbulimet e Dilaver Kurtit u mbyllën në sirtarët e Harresës, u lan më njan, a thuaj se nuk ekzistonin. Për dekada me radh, askush nuk është dukur që të vizitoj, të shoh, të thelloj studimet mbi historinë e tyre. Jamar Bërbuzo është i pari arkeolog që erdhi këtu nga Tirana, që prej asaj kohe. Përse këto gjurmë të jashtëzakonshme arkeologjike duhet të heshtnin? A ka diçka tjetër për të cilat u mor ky vendim? Si mundet një zbulim kaq i madh për historinë shqiptare të shuhet në këtë mënyrë? Shumë nga këto monumente, nëse do të ishte ndërhyrë më shpejt, kur ato u zbuluan, sot do të ishin më pak të dëmtuar. Por në fakt, u braktisën plotësisht, e pas këtij vendimi, pa dyshim diçka fshihet. Dikush nuk e donte këtë zbulim. Por përse studimet e thelluara për këto vendpreje mungojnë? Kjo pyetje mbetet pa përgjigje, ndërsa vendet e qytetruara mburren me trashëgiminë e tyre, me monumentet, madje edhe krijojnë të tillë nëse nuk kanë. Tek ne, këto gjurmë shkatrohen, lihen arres, nuk njihen, apo zhduken plotësisht. Ky është një mëkat që nuk do të na falë asnjëherë historia. Për gjumë shqiptare, Marin Mema.